Dyshimet, tash jena të. Thash, jo, do i kemi na lidh, po pse tash ju po keni dyshime për një shoqe që keni nejt 3 muaj me të? Okej, dyshimet për një shoqe që kena nejt me 3 muaj me të, neve po na lini prej dallçës që pi thot sene dej diku në po nalet. E kjo prapë s'po qaron kur gjo dhe pi cek do sene. Këto i kish shfrytëzu, ti do të më thonë këty një faleminderit, ti je kështu, këne reagimi e Elionës, këne, po, apo do këto, apo do hajde të lo, do këne reagimi e Elionës që nuk është pak si e stepne kur folën këtu. Normal, po për një sen, që për shembull, E pa bisedën me Dolce. Kush? Eliona. Po. Debati. Kur më ngeli kjo fyt. Ajo as që i qa kry. Vesh për atje larg masane i erdhi kur i erdhi krejt. Unë e besoj që ti ke debat me një person. Mbaron debati, kalon do kohë, shkon jashtë, qetësohesh. Edhe dhe që s'ke bë kurrgjë Sa jo gabim. s'pa tas kur gjo me ty. Po, edhe s'ke bë kurrgjë gabim, je mirë me vetë tonë. Sa e kam pasur debat me Lutin, mos gjysmën jam ka super. E jo, a kupton? Si mundi faj për diçka. O, vlla, qko, le diskutohet kjo temë. Unë e di fort mirë që kom pas raportin me ty. Edhe se qysh tek. Shumë e pa drejt, pa, o duke që ka pa Geta, shumë asë e pa drejt. Unë s'pe kuptoj ata pse jo lëndrimi. No, no, sa e thot. Ajo aty s'dhe me logjiko, se s'dhe me sqaru. Po unë i thash, unë e kish i pari që i thash para 2 ditëve. Olla, flirtimi nëse ndodh mes dy personave. A ka vjell naj kusha? Pas ka vjell naj kusha? Jo, atë me të kam la duhet me bëj brumi. Flirtimi Ah. nëse ndodh mes dy personave që mund të pëlqehen. Po, A kupton? po. E nëse ti thu mu, Jo, këto dy janë. ti me ka flirton, me ti ka Dy, që mund të dy, pëlqesh, dy, po. Po dhe pa dyshim hiq. Po, pa dyshim. Ti flirton, a di se do me pranu? S'do dy të gjuj. Që i vjen qashtu? Po dhe se mu më shen finalist ma të garantum. Po dhe, Edhe. O, jo, mu këtu po më pëlqen një sen që për një me shqyqyr Zotit, njerëz i kam pas senet, të paktën këta që ju him mrena me qatë menim. Jo, për këtë pjesë, qëtë pjesë, kjo veç ka mu ridiskutu. Për që ta nuk po... Edhe okej, janë shtu me për shembull menimi i Nitës që e tha që aty për mu, që normal që nuk e më vjen mirë se nuk e kum bo me atë tendencë, përderisa gjë se cili vjen edhe thotë kjo ka të me të shfrytëzu, ka të me të shfrytëzu, pyetjet publike të vinë për dytën herë që jo ka të me manipulu, pse unë t'ju pas kam afru kësaj? Ku është tu logjika e njerëzve? Po ja kuptoj pyetjen se e ka motër, po come on, mos. Jo, ajo që ka mu diskutu, ka mu diskutu, po Po, mëre. Du të vërtetën me dalë se nëse del, që ajo në farë mënyrë ka planifiku këtë gjonë me mu, Kush? E jona. Kur unë jam mundu thjesht me arruj atë pjesë, O, mua di që më vjen një sen i nati që nuk jom tregu, pasha Zoten, për shkak që është nis nuk jom tregu as pak i vëmendshëm, as të pjesa jote, as të pjesa Alionës, me raport me Alionës, se kom thonë, okej, tu ka pas sene që unë, do me thonë, jom met me goj hapën në prime, se si kom dit bisedat e juve për çka jom fol, qysh tek jom fol. Amo, që kjo kom problemi, o vlla, se kem pa një tjetrin në asnjë moment, si. Ose dikush e ka pa, ose dikush e ka pa, unë këtu po foli prej vetës, vallaj, me pa dash, me shfrytëzu e kum thonë prej fillimit. Nashta shumë ma mirë isha konë në naj se kisha dit me këty komplet, se këtu ati qysh ashtu edhe Nisani ja thash dikujna, këtu, nëse je lojtar 100%, unë edhe nëse Klodin, jom të e pa që o ka del super mirë, mundet me analizu një detaj të keq, që m'ja cek Klodin që mos me lonë që ashtu dhe për me marrë spotlightin, unë me këthy ka. Logjikisht ashtu është. Okej, kur nuk ka diçka e duar truket, po kur din diçka që, okej, veç pak, se tana qëtu duar trukitje, kështu që unë kamerën, unë e di edhe një sen, qështu, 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 pelojmë. Se mos me këty spotlightin ka vetja. Jo rastisht mu ma ka bë Gjeneta, ajo të e arru vetën në lojën tonë se e ka bosh avokat. Në vend se unë me kriju për shembull diçka temen, çuna jo nuk është kështu, jo një ka ju gjuni. Lej vlla. Që ka thonë Gjeneta për Alionën ty? Për mu, po, mu ma ka thonë një sen që sa dën, Sa do ndrimi, a sot beson ndrimi, ti nuk e ti nuk, po, diçka që shto i ka thonë. Edhe u kanë para një minutë gjysë. Po, diçka e ka thonë që të sen. Okej, motra ime vjen këtu, thot mirësia jote, po shfrytëzohet, po keq përdoret. Motra ime bro. Më thirr mu me më përshëndet, Çto? Nuk, e di. Adin, nuk rraj unë, beso. No, bro, po, edhe që kjo pjesë më pengon për deri sa, na, okej, të kena, pse familjar tanë ju narë dyve me na? Jo, të unë, jo, ajo tema jona u kry. Po, dhe Ajo pa. veç u kry. Po, Veç unë e du që të sqaroj këtë gjë se sene që jam thonë ram, më ka ngel pikë e kryu, s'kam flajt deri sa ka dalë drita. Jashtë jam Jo vëllai kom flajt, se e di, e di veten edhe e di që këtu sado që munohen. E di veten, ama bro, këtë veç një sekond, këtë rast, unë do të më thonë një gjë. Nëse ajo na ka mashtru, ka ba lojë Mu ma shumë kam interesant që kjo temë. Po, po nëse ajo ka bo diçka të tillë, nëse, po s'më thonë që ka bo. Edhe jam të me kuptu, po s'po, s'po, unë për veti s'jam të arrit me kuptu. Lodi reagimet. Po, ama nëse ka kështu, nëse ajo ka bo, realisht mu ma ka rrit më shumë se ty. O Klod, nëse unë jam të pas një debat me ty, qështu, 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 edhe ti mu mi cek do sene. Çka bën Lëndrimi? Nashta nalet pi temës për cilën aty diskutu, e fokusona te fjalë që ti mu mi thu. Ne kena bo shembull. Te fjalë që ti mu mi thu, ato fjalë u anashkalojshin. Na në lavanderi kena diskutu gjithçka. Kur ta bën ty dikush shko këshyre veten pasqyre kështu, e mër mu. Po, qysh mundesh me këshyr veten pasqyrë? Qa bën në Unë përcepa, qa bën në përcepa, në përcepa- presion aty, çka mashtron, pëlqimi, dashuri, çka fake. Jo me këta, a këta e dën këta, a këta. I ka thënë do gjana. Lu do thotë unë do sene i di po s'du mi bot madhe se nuk janë. E, Benita thotë unë e Benita ka thënë për fillim. Okej, nëse këta, nëse këta janë të thonë për shembull si sene për me qitë Elionën keq, Elionën s'munden me qitë keq, se këta dalin keq. Normal. Po. E? Edhe reagimet, Duhet me kuptu na. unë do sene po du mi kuptu vëlla. Se realisht është rreth nesh kjo pjesë. Më shumë. Se një fjalë e dy, falenderoj shok që të kam pru, falenderoj shok, falenderoj shok, falenderoj shok, falenderoj shok. Se unë është të gjë që Benita, sa do lojtare e krejt, prapë se unë e di që ma do të mirën. Nëse, thjesht është ashtu si njerë. Ajo para një muaj të gjysmë ka thonë. Po këtë, ja të nuk e njerë. Benita këtë menim e ka pas prej fillimit, unë e di. Ajo mund ka thonë disa herë, o ruju, o ruju, besom e s'pe ke, besom. Alo para se me shkoj pëlqim e krejt. Që si kur ty, si kur Elionës, sa herë që jena bu nervoz e kështu ja u kom thonë një sen. Që keni me pa, tu nis prej vetes, kush e ka pas real edhe kush e ka pa fake. Edhe në momentin që për shembull në prime qohen thonë që i vetmi person që shfrytëzohet që aty o lëndrimi, çka me menu unë, edhe jo mirë, po unë këtu jo mirë me veten. Pse gjithë secili e sheh situatën prej perspektivave të ndryshme. Po, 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 raporti jonë sinqerisht unë jam mirë me veten. No, njajt. Po dhe po, apo den, apo den çfarë po do me thonë? Kur unë për shembull e ceki që fjalë, që për një men nuk ju kum pasi lojtar, o vlla, nuk kum bo loj me juve, që nashta më ka pena, më ka penali, më ka penalizu naj qaj sen. Po, me shfrytëzu raport që Bro, kështu ti si njeri këtu mrena. Vesh një gjë po të thonë në shku. Ti mos me pas pjesën funny qysh je ti, qysh ngucë me mënyrë funny, qysh Po. këton, qysh kënon me mënyrë funny, qysh kcen në pjesë funny. Realisht i humb 50%. Po. Kujt je? Po, ama a di ç'o puna se në, atë kujtohet, atë kujtohet, atë kujtohet çfarë kum thonë unë ty në fillim që thosha mu më pëlqen që lojtarët mendojnë që jam naiv. Se për shembull unë kur unë i kam pjesë funny, po lëndrimi edhe ka këtë pjesën që Tash që ti hubi 100%, tash pikërisht për këtë arsye që ti humb 50 se ti realisht je inteligjent edhe debat. Janë pak, o vlla, apo den janë këtu sene që E unë këtë po du me thonë, unë e për veti, unë s'di, unë s'di me kësy. Po prapë se prapë, që na ka bashku neve janë kanë idealet, janë kanë gjanat e njëjta O që flat, kemi për mendu këtë e krejt. pjesë Unë e mendoj, si unë e kam pas ma të lehtë mu shpreh për disa gjana, ose me kanë Po. më ma funny unë, Po. që nuk jam funny sa ti, me dy, edhe ti nështë e ke pas ma të lehtë me një Po, njeri o si vlla unë kena mu shpreh. klik se unë çfarë kum thonë që unë kam edhe shok të Italisë, kështu që ja kuptoj mentalitetin edhe di që shumë sa a din nuk Po du spi s'ki çka. Po lidhet ajo pjesa tjetër, a kupton? Raporti jo qysh ka lind, e qysh u ka. Jo, bre, për atë pjesë unë për një mas nuk e nuk jam të Po, që mram, është diçka që ka ndodhur. Inshallah bile del e para në prime. Inshallah o Zot. Edhe- Këtu shumë do të thot, shumë do të thot. Se realisht me donë na dy, që na u ka lujt kjo pjesë, ajo del keq. A kupton? Jo, jo, mu ma boni, mu ma boni, jo, mu më që qa tha Eliona, se tha, mu më pengoj, tha që u keshke. Thash, ka dal, ka dal, thash se unë debat u qova, thash se qika nuk po më pëlqen që ky niveli i debatit, po kur dal që për shembull No, i bën ajo kur kesh që ti thëshë mu diçka skuza. Po tom kena ke, apo, no, no, apo den, mos u mundon tash ti nuk më pëlqen se pe merr ata thu se non stop na tash ti ty që shkove në finale po po dojna me ta Nëse ti fol, unë s'pat as mundësi me fol me ta, po nëse ti pat mundësi, ti kisha thonë, unë i kisha thonë, mos këshyrim çka kisha unë, po hajde sqaromi ti mu çato sene që po i thot për ty. bash. Hajde. Unë Po të jepë një shpjegim, thuj s'është kështu. unë për vet unë për veti kesha me dal që se se kum pa kurrë në qatë pici rruke me shkrepze, an, ata karën, qa e the keni fjalë, ata kanë adhejz, ata ka ka ka. Po thon mbramo thon Ligeta thot gënjote. Edhe dal që nuk fol në ajër. Shumë italiane mbramo, besa. Doll që nuk fol najr, doll që, doll që nuk fol najr, s'ka fol kur, po doll që... Nëse ajo thotë vetëm kam diçka, po nuk e thot, ti do të thonë që ajo ka cek shumë sene, prapë se prapë është si ka një thellë. Unë shoh po do me kuptu. Unë edhe për Dolqën, personalisht për Dolqën kuptova diçka prom. Që e cekja pjesën që tha, unë e tha, nëse... Jo me ushtru me tha për mos e mujtë me nxjerr kur kush ta me fol tha çka du. Çka dojnë, a dën, I was like, çka je ti o i qik, po për qëta për fillimit, se di, po do, po për qëta për fillimit, më interesoj ke çka bën Dolce, o vlla, kush është Dolce? Se di. Unë e di gjë, dhe unë ishalla o Zot, e kam fatin me shku në finale, e krejt këto çështje mu komentojnë mu sqaru deri në fund. Ishalla e kam fatin. E vëzre, po se në qësaj historive të me shku deri në fund. Se kjo është e randë, me so që është. Se pra, atë është ashtu edhe normale për me një mendime dhe kjo pjesë, se ajo ka cek të sene, edhe ka cek të sene për një raport që realisht nuk ka nga jashtë që kemi pas. Edhe që, unë i thashë shumë mama saj, ti thuj çka dush, para se me ndodh kjo gjë tash. Po është fakt që unë tu mundu mu kujdes për atë pjesën tonë e këto e kështu, unë edhe dam vete si kam bo, ndoshta. Unë nuk i di jashtë që shumë sene. Ama edhe i vjetë ama tha, jo, po, unë e Klodi s'kemi qenë afër që unë me para raportin e ti me Londrimin. E pse e ki mbrojt pra, e pse e ki mbrojt pra? Jam njeri më i afërt i Pse e ki mbrojt pra? Pse e ki mbrojt pra? Po sa të del që kemi mbrojt për interes, pra. Edhe i kanë dyskyshë gjatë gjithë kohës. Edhe një bisedë vogël që kam pas me ta, jo kur gjë madhe ki shkuja ke ka Benitez, ti thosh ti e bespreme, pra. O, vlla, Lëndrimi, kur ja bëj kem fillim. O, Klodi, a di pse unë nuk çuditna për Higerten? A e pat raportin mirë me ty? Sa herë që komentoj ke dikush diçka për mu, sa herë që u bëj ke diçka për mu, ajo ja ka majt anën personi tjetër. Çdo opcion të mundshëm. Po tash që Si di që ty, ke finale, si mu, si Aurore, se tash ti po qosh E tash Klodin pe cek. Po jo, ku ceket Klodi, këtu Klodi me fantazëm se ka bo Po këtë sen. frikisht tash që ajo mendon që ti je më i sigurt se unë për finale, edhe çka thot, ti ka për Klodi që me nxon vendin aty kishe. Po dhe se, o, po se, kur më erdhën pyetjet, unë nuk pata për shembull ata të lojës, loj me çifte, kështu do të thonë, ajo, unë i pata pyetjet, çka kishe bo me çmim, a mërzitesh nëse, a mendon që Eliona ish gëzu nëse ti del finalisti i dytë, ata me Klodin, a është a mendon që Begla e Klodit, pse e ule Aurorën, pse nuk ju gjuhesh Aurorës kur të uli tërthorazi, edhe këshe si fitues, a nuk e di, që tu kem pyetjet e mia. Ti ti një që se ti bashkë se në ka veti, një e ka pas du do të një këto asnjë shoqëni o vlla. Heq. Heq, heq, heq. Jo, nuk jam për ata, se këto shoqëni të vynë, No, no, po, shoqëni, po, kuto puna, kuto puna, Jo, kam të konsideru si shok tamam. po, e, Mos me ekzistu për biku, qëta, ka problemi. për qëta dhe i tha, se lutem ma boni qysh se ki shfrytzu kapacitetin e me bo loj, thash lutem, Po, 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 ti, po, po. për qëta thash po të them, se nuk kem bo loj, o ko në raport shoqëror, nuk kem bo loj. S'kem bo loj, nuk kem bo loj. Di është reagimet në kam fol. Qështu në atje në Amerikë, the silence was loud. The silence was loud, bash. Okej, qatë fshiz, bre. Gjithë me i hi.